Këshilli Europës pas misionit fundit fakmbledhës ka vlerësuar se, për fat të keq, votimet e 30 qeshorit nuk ishin të favorshme për forcimin e demokracisë lokale në Shqipëri. Edi Rama, në vend që të harxoj kohë duke bërë sikur po zgjidh krizën në Ukrainë, është përgjegjës për zgjidh krizën e rënd politike në vendin e tij, Partia Demokratike shpreh bindjen e palëkundur se kjo krizë mund të zgjidhet vetëm me zgjedhje të parakohshme parlamentare dhe me zgjedhje kushtetuese lokale.